Dëshmitari I mbrojtur nga drejtësia në procesin ndaj Arben Frrokut I shpëton atentatit me eksploziv të vendosur në automjetin e tij. Ngjarja është shënuar më 15 shtator. Ishte deklarata Arben Frrokut më 26 shtator, bërë nga para burgimit 302 ku edhe ai ndodhet, se dëshmitari I mbrojtur në procesin ndaj tij quhet Fatmir Vladi, duke zbuluar kështu edhe lidhjen me ngjarjen e 15 shtatorit, ku eksplozivi u çaktivizua nga blutë e Tiranës. Frroku do të bënte publik për herë të parë emrin e dëshmitarit të mbrojtur, I cili për drejtësi njihet me emrin Arben Doka. Ky ngjarje ka alarmuar policinë e shtetit, pasi Fatmir Vladi është në cilësinë e personit të mbrojtur, pasi ka pranuar të dëshmojë të bashkëpunojë me drejtësinë për zbardhjen e vrasjes së ish kryepolicit Dritan Lamaj. Pritet që të mërkurën me datë 1 tetor të zhvillohet seanca e 24 në procesin ndaj të dyshuarit të drejtësisë Arben Frroku për vrasjen e Dritan Lamajt, teksa ende nuk dihet nëse do të dëshmojë apo jo në këtë proces Fatmir Vladi. Prej kohësh prokuroria ka deklaruar se ka siguruar dëshminë e Vladit njohur në proces me emrin Arben Doka. Teksa nuk dihet sa do të ndikojnë zhvillimet e fundit në këtë proces, I cili në 8 seancat e fundit kryhet nën masa të rrepta sigurie pa praninë e kamerave dhe gazetarëve.